Travel Club on air. Jemi rikthyer në transmetimin e drejt për drejt të paradites, jemi live në Travel Club. Jemi duke folur pikërisht për turizmin dentar në vendin ton. Është rritur vit pas viti numri të huajve që zgjedhin Shqipërinë për të marrë një shërbim të tillë. Në fakt ka qenë një numër shumë i madh i italianëve që zgjedhin Shqipërinë për të marrë të gjitha shërbimet dentare, por këto dy vitet e fundit janë shtuar shumë edhe të huaj që vijnë nga vende të tjera të Evropës e jo vetëm, siç është Belgjika, siç është Anglia e shumë vende të tjera. Por jo vetëm për këtë, edhe për kujdesin që tregojnë shqiptarët për dhëmbët dhe kur ata duhet të ndërgjegjësohen për të shkuar tek dentisti, si është ky trend, ne do të kemi mundësi të flasim për gjitha këto me doktor Dorian Hysi, njëkohësisht dhe pedagog stomatolog, të cilin e falenderojmë që gjeti kohën të jetë me ne sot në studio në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Përshëndetje doktor. Ju falenderojmë edhe ne që ju jeni sot këtu për të folur pikërisht për këtë temë. Dhe do ta nisim më një herë sa i përket turizmit dentar në vendin tonë. Çfarë i josh të huajt të zgjedhin Shqipërinë për të marrë një shërbim të tillë? Okay, e kuptojmë që një pjesë shumë e rëndësishme, ashtu siç është përfolur shumë gjatë këtyre viteve të fundit, është çmimi. Por përveç çmimit, çfarë i josh tjetër këta të huaj që zgjedhin Shqipërinë? Tani kjo është një histori që ka filluar 20-30 vitet e fundit, jo vetëm Shqipëri, po në gjithë Europën lindore, do thosha. Dhe ato që mbajnë flamurin sigurisht kanë qenë Ungaria dhe tash është Kroacia, pa që është lider. Ajo që gjithmonë më tepër kërkojnë, po them, pacientët nga vendet e Bashkimit Evropian perëndim të pjesës perëndimore është raporti i cilësisë me çmimin. Pra, ata mendojnë që me të njëjtën çmim më të ulët, sesa në vendet e tyre, disa herë më të ulët, ne mund të marrim të njëjtën cilësi shërbimi. Sigurisht që kjo pastaj është çike vështirë për ta konfirmuar, sepse unë nuk është se kam parë studime që të tregojnë realisht se, po them, protokollet janë të njëjta dhe tarifat, po them, janë më të ulta. Gjithsesi, ajo që mund të them është që vitet e fundit dhe Shqipëria ka bërë një hap në këtë drejtim. Dhe e para është çmimi, se ne jemi konkurojmë më fort në çmim sesa, po them, Kroacia edhe Ungaria, që i kemi konkurrent në Europën lindore. Pra, çmimet që ofrojnë këtu janë më të ulta, disi më të ulta sesa Kroacia. Më pas vjen edhe cilësia, kemi klinika të mira, cilësore, që ofrojnë edhe shërbime cilësore. Dhe dikur turizmi dentar përfshinte vetëm atë pjesën e shqiptarëve, të cilët vinin që takonin familjet e tyre dhe merrnin shërbim dentar kur takonin familjet e tyre, bile një ndër arsyet kryesore ishte kjo. Tashmë kjo jo se nuk ekziston, por kryesore kanë filluar ta dominojnë të huajt, italianët. Por edhe ka filluar, siç e përmendët ju, edhe nga Europa perëndimore, Belgjika apo edhe nga Britania e Madhe. Jo më larg se dje, se konsidoj edhe me ftesën tuaj, marr një email. Që ka emaili ishte kontaktohesha nga një agjenci, që jam i sigurt që emailet e tilla marrin edhe kolegë të tjerë. Patjetër. Në Britaninë e Madhe, e cila duke parë në web ose në Google informacionin anglisht për një klinik të caktuar, të kontaktojnë dhe thotë, a flisni ju anglisht, sepse na intereson që të komunikojmë dhe të sjellim pacient. Okay. Sigurisht, pra, ka agjenci të caktuara që futen si ndërmjetës kryer këtë, po them, turizëm dentar në mënyrë të organizuar. E kuptojmë. Po në vendin tonë a ka nisur që të bëhet në një mënyrë të mirëfillt, le të themi, e gjithë kjo servirje e shërbimit, kombinuar ndoshta edhe me vizita të këtyre klientëve, po i quajmë klientë që vinë nga vendet e huaja, për të vizituar edhe atraksione të Shqipërisë. Po patjetër, se përfitimi është i dyfisht, po aq do thosha, nuk është se ne kemi të dhëna eksakte se sa, po them, ka qenë vjet, sa ka qenë parë vjet dhe sa është si vjet, ose sa pritet të jetë. Pra nuk është se ka që, po them, të dhëna statistikore që ne gjykojmë sa është rritja në përqindje e këtyre tuaje. Por nga bashkëbisedimet që bëjmë me kolegët në aktivitete,
që u takojmë me njëri tjetrin, shikojmë që gjithmonë më tepër ka një rritje të tendencës së këtyre tuajve dhe kam vënë re që janë disa agjensi të cilat e facilitojnë. Duke facilituar akomodimin e tyre, por përveç kësaj edhe po them vizita në disa nga këta atraksione. Që sigurisht që kjo është diçka pozitive për vendin tonë, se sigurisht që sjell përveç se sjell të ardhurë, por ndikon tek imazhi i vendit tonë, tek këta individ të cilët të do t'i përcjellin dhe familjarëve të tyre apo të afërmve të tyre, miqve të tyre, që edhe ata mund të vinë të rregullojnë thëmbët, por jo vetëm këtë, por edhe të flasin mirë për Shqipërinë ose të vinë vizitojnë Shqipërinë për shembull gjatë verës. Dhe unë do doja që nëse do të ishte e mundur këtu edhe mekanizmat shtetëror mundësisht ta jo ta facilitoni sepse nuk është se ka pas pengesa, por ndoshta të kërkoni një raportim, ndoshta të organizoni diçka më të po them që duke mbledhur informacion dhe duke ndërhyrë në ato pjesë të cilat mendojmë që mund t'i lehtësojmë, sepse mos harrojmë që përveç Kroacisë kemi Serbinë, kemi Malinezi, nesër pas nesër mund të kemi konkurente edhe Maqedoninë, edhe Kosovën, që pavarësisht që janë vëllezëritan. Pra, duhet që ne të jemi kompetitiv. Pra, pse mos këto kontingent pacientës mos ta përfitojmë ne si Shqipëri. Duke ditur që edhe numrin e stomatologëve ne kemi gjatë të lartë në raport me numrin e popullsisë. Edhe të specializuar, sepse edhe kjo është një pikë e fortë përse e zgjedhin të huajt këtë shërbim në vendin tonë, duke marrë në konsideratë një staf shumë përgatitur. Po, pra po, duhet të kuptojmë diçka, pacienti e ka të vështirë realisht, sidomos kur vjen nga jashtë, që të kuptojë kë ka përballë. Pra, gjithsekush nga ne në një pozicion, në një profil caktuar, në një specialitet caktuar, e ke shumë të vështirë realisht që të vërtetosh se sa specialist është personi përballë. Kjo bëhet thjesht nëpërmjet këtyre agjensive që facilitojnë, të cilat ndoshta paraprakisht kërkojnë dokumentacionin edhe njohin se kush është ky staf. Ajo që mund të ndodhi më pas është që duhet që ky staf që ofron këtë shërbim duhet të ketë një ndërgjegjësim dhe një përgjegjësi ku ndoshta këto klinika të ketë të futet me kalimin e kohës edhe ajo që quhet rating apo vlerësimi që mund të bëjnë këto po them ish pacient. E kuptoj. Duke i vlerësuar pozitivisht, sigurisht ndikon që dhe këto të marrin më tepër punë, por ndërkohë intereson edhe se është një gjë e tillë, nuk funksionon. Po nuk është se un kam parë diçka të organizuar, pra ku të ketë funksionon një sistem ratingu ose sistem si të thon ndryshe vlerësimi ku pacientët mund të lënë komente online, sepse sot gjithçka shihet online. E kuptoj. Pra ndoshta kjo do ishte një gjë pozitive, ose edhe çështja e publicitetit ose ndërhyrja ndoshta tek këto agjensitë që merren me këtë shërbim duke marrë në konsiderat edhe një pjesë tjetër të shërbimit stomatologjik që nuk ka informacion ose nuk është se shpërfshir ende në këtë lloj turizmi dentar, do thosha, sepse ka ende shumë stomatolog të cilët nuk janë përfshirë për shkak sepse kanë praktika të vogla. Por kjo mund të zgjidhet edhe me këto praktikat e vogla, duke pra kur ka agjensit, po them specialistë të caktuar bëjnë procedura të caktuara dhe sigurisht që pacienti pas transferohet tek specialisti tjetër që performon procedurën tjetër. Sepse ajo që duhet të dimë është që kemi një numër të lartë të stomatologëve. Dhe ende diplomohen stomatologë dhe tregu ynë realisht nuk e përballon të numër kaq të madh të diplomuarish apo mjekësh janë, sepse popullsia jo nuk është se është në rritje. Pra e dim numrin e popullsisë dhe raporti është i në disfavor. Pra është në disfavor. Kështu që kjo është një përfitim i madh për shërbimin stomatologjik, për familjet. E kuptoj. Por edhe për Shqipërinë, sepse këto të ardhurë hyn edhe do të përdoren këtu në Shqipëri, pra do të përdoren në tregun shqiptar dhe pastaj është pjesa tjetër e turizmit që është edhe ajo është përfiton shumë e rëndësishme. Fiton të ardhura, por edhe imazhi i vendit që është gjithë shumë pozitiv. Po. A do duhet shumë kohë të arrim në një pikë ku themi po jemi mirë tani? Po, është e vështirë për ta thënë ato që jemi po, jemi mirë, asnjëherë, sepse gjithmonë të jenë konkurrencë me vendet ngjitur. E rëndësishme është që ne të ofrojmë shërbim cilësor, mos kesh zhgënjime nga ata që marrin shërbimin, sepse nuk është se kemi informacion eksakt, se mund të ketë dhe në zhgënjim. Pra mund të ketë siç ka shumë praktika që ofrojnë shërbime të cilësore dhe po them konform asaj
marrveshje e kontratë, po mund të ketë edhe praktika që mund të çedojnë te kjo pjesë. Pra, e rëndësishme është shërbimi, imazhi dhe sigurisht që pasja e një po them kontrolli e një disiplinimi të kësaj gjëje edhe nga po them mekanizmat shëtëror duke edhe e promovuar disi si shërbim këtë, pra duke e lançuar si shërbim që ne mund ta ofrojmë si vend. Okej, dhe uroj me gjithë zemër në fakt që të bëhet diçka vit pas viti për ta bërë edhe më të lehtësisht aksesueshëm edhe të arritshëm për shumë turist nga vende të ndryshme të botës, jo vetëm nga Bashkimi Evropian. A mund të themi se pavarësisht asaj çfarë na ofron shërbimi dentar në Shqipëri, vetë shqiptarët kanë shumë probleme me dhëmbët, me kujdesin oral. A kemi statistika dhëna të personave që kanë probleme me shëndetin oral në vendin tonë? Tani, a që do thosha unë është që jam bërë disa studime kombëtare. Çdo 5-6 vite bëjnë studime kombëtare dhe sigurisht që është vënë re që pak a shumë niveli së mundshmërisë prishjes dhëmbëve, kjo është bërë, domethënë në këtë jam bërë ato studime më tepër. Nuk është se është i krahasueshëm me vendet, po them si Danimarka, si Gjermania, si po them vendet e Evropës Veriore, pra apo edhe Italia dhe vendet që kemi fqinj. Është më i lartë. Pra se sa këto vende 2 ose edhe 3 herë më i lartë. Pra, nëse do të marrim një grup mosh 12, 13, 14 vjeçare, ky nivel si mundshmëri është 2 herë, 3 herë më i lartë, që tregon që fëmijët tanë janë 2-3 herë më të lartë të prekur nga prishja e dhëmbëve. Tani po ta krahasojmë me vite më përpara, sigurisht që ka një përmirësim të lehtë, por nuk është i ndjeshëm. Realisht. Dhe mua më vjen keq sepse jetojmë në një po them botë ku kufit janë të hapur, ku informacioni kemi një bum informacioni dhe tashmë edhe nëpër celular, lehtësisht aksesueshëm dhe ku duhet bërë më tepër për shëndetin e gojës, sepse shëndeti i gojës është shumë i rëndësishëm. Edhe për shëndetin tërësi, por edhe sigurisht që për socializimin e këtij individi në komunitet, pra një buzëqeshje, një e folur më komode, po sigurisht edhe për typja ushqimit edhe gjithçka tjetër. Pra duhet bërë më tepër, sepse duhet bërë më tepër për parandalimin. Nuk është vetëm çështja e trajtimit, se ti mund ta trajtosh dhe përsërit shfaqjen e trajtosh dhe kosto ngelet e lartë dhe mund të rritet vazhdimisht. Unë as duke bërë më tepër për parandalimin, pra duke iniciuar fushata kombëtare, lokale dhe kombëtare për parandalimin, fushata jo vetëm edukuese, por edhe trajtuese parandaluese, jo trajtuese mjekuese, patologjin, atëherë sigurisht që mbas disa vitesh do të kemi një brez goxha mirë. Unë jam një orë personalisht me një projekt shumë interesant i cili zhvilloi në Skoci. Dhe kishte të bënte me përdorimin e pastave të dhëmbëve. Gjë e cila mund të ata kishin 10 vjet që e bënin, mirë kishin nxjerrë dhe kosto efektivitetin, pra sa ishte ulur së mundshmëria dhe çfarë kosto të madhe ishte ulur, pra çfarë shpenzimesh të mëdha ishin ulur si nga shteti që do investonte për trajtimin e këtyre patologjive nëse do të ekzistonin, por edhe nga buxheti i familjeve. Dhe rezultonte që nga përdorimi i pastës së dhëmbëve në mënyrë të organizuar në kopshte dhe në shkollat fillore, pra një herë në ditë, nuk po futem detajet si është organizuar, kishte një ulje drastike për 5 vjet të së mundshmërisë karioze ose prishjes së dhëmbëve, që kishte kursyer shumë e shumë më tepër. Dhe ata qeveria e Skocisë e miratoi një buxhet goxha të madh që kjo të vazhdonte. Kuptohet që nëse buxheti ka qenë, po them, ky buxhet ka qenë, po them, 10% i asaj që do të harxhoheshin në rast se do të trajtoheshin këto patologji. Pra, do të nevojitesh një angazhim i madh dhe këtu e them i institucioneve duke menduar pak edhe për parandalimin. Pra sepse ndonjëherë mendon shpejt të hedhim te trajtimi, sepse kemi të ngushme dhe harrohet parandalimi.
fal informacionit tashmë që mund të marrin edhe prindrit, pa diskutim që ka nisur disi, le të themi, ky ndërgjegjësimi për të pasur kujdes tek fëmijët, për të nisur e për t'i trajtuar më herët. Gjithsesi edhe kjo është një temë që lë shumë vend për të diskutuar. Ne do të bëjmë një shkputje muzikore tani dhe do të rikthehemi sërish në studio. Kemi aq shumë pyetje në kokë për doktorin sa urojmë na dali koha që t'ja bëjmë të gjitha. Kështu që rikthehemi vetëm pas pak sërish në Travel Club. Jemi duke folur për kujdesin ndaj dhëmbëve, për shëndetin oral që është kaq i rëndësishëm dhe probleme të tij pa diskutim që kanë edhe pasoja zinxhir tek njerëzit. Në fakt ne e lam tek ndërgjegjësimi, kur duhet të fillojë ndërgjegjësimi për të nisur parandalimin e përkeqësimit të dhëmbëve, për të kursyer në të gjitha mënyrat më pas edhe në rritjen e fëmijës. Do të ndalemi pikërisht këtu. Sa të ndërgjegjshëm janë prindrit sot për t'i udhëzuar, le të themi, fëmijët për të kujdesur për dhëmbët, për të mos pasur më pas probleme gjatë rritjes? Po prindrit realisht janë atë kryesor çelësi, do thosha, për mbarvajtjen e shëndetit oral të fëmijës. Dhe kujdesi, se besoj se kjo duhet jetë më interesante edhe për teleshikuesit apo dëgjuesit, është duhet të filloj që në fëmirin porsa lind fëmija. Pra, kur duhet ta sjell një print tek dentisti fëmija? Vitin e parë. Vitin e parë të jetës. Pra, vitin e parë. Pra brenda vitit të parë, mbasi kanë filluar t'i dalin, po them, dhëmbët e parë. Por kujdesi nuk është vetëm me daljen e dhëmbëve, është dhe para se dalin dhëmbët. Pra prindi vet duhet i pastrojë mukozat e kavitetit oral të fëmijës së porsa lindur mbas ushqyerjes me një garz, të cilën mund ta bëj me ujë fiziologjik ose me çaj kamomili, pra jo të fat, sepse ja acaron dhe thjesht i pastron mukozat një herë ose dy herë ose tre herë mbas ushqimit. Pastaj kur dalin dhëmbët sigurisht duhet ta sjellit te stomatologu për të parë nëse ka shfaqje në ndonjë lezioni fillestar apo jo. Dhe ndërkohë jepen edhe këshilla se çfarë duhet bëj me larjen e dhëmbëve. Pra ka individë të cilët ne rekomandojmë suplemente fluorike, pra japim shtesa fluor për forcimin. Ka individë të cilët ne nuk e rekomandojmë këtë, sepse varet nga rrezikshmëria për prishjen e dhëmbëve të këtyre individëve. I rekomandojmë llojin e furçës që duhet të përdori. Përveç kësaj, i rekomandojmë edhe në rast se duhet përdori past apo jo. Nëse është një fëmijë me rrezikshmëri të ulët, sigurisht që pastën ne rekomandojmë ta filloj kur ka moshën 2 vjeç. Me një sasi paste, them sa një kokrë bizele, por doza e fluorit aty është diku tek, po them, më pak se gjysma e dozës së fluorit që është e pastat që përdorim ne adultët. Pra nuk po them shifra sepse 500 part për milion ose 250 500 part për milion, te adultët është 1500. Por këtë ja rekomandojmë ne si specialist. Dhe si duhet i laj dhëmbët dhe çfarë duhet bëj me fëmijën edhe në vitet në vazhdim. Kombinuar dhe me një dietë të mirë apo doktor. Përveç kësaj, këtë do thosha, përveç kësaj, këshilla dietike që ne i japim, sepse sigurisht që fëmia do të konsumojë të gjitha llojet e ushqimeve, kripa minerale, proteina, karbohidrate, sheqerna, pra thonjëse. Dhe nuk mund të themi ne që mos konsumo karbohidrate, por ne i themi se sa duhet konsumoj karbohidrate dhe kur duhet i konsumoj këto karbohidrate dhe çfarë duhet bëj pas konsumimit karbohidrate dhe çfarë kujdesi duhet të ketë që fëmia të mos abuzoj me përdorimin e këtyre karbohidrateve. Më vjen për të qeshur sepse para disa javësh shikoj një reklam diku këtu në Tiranë që ishte bërë për festat, ku shikoja kështu çokolata, kalam shekeri për fëmijët. Dhe ajo që më shkoi mua në mendje si specialisti fushë tash, "Ore, dakord, po kjo sigurisht që a mendojnë për dhëmbët?" Sigurisht, sepse kjo nxit përdorimin maksimal të këtyre që mund të abuzohet pasaj duke shkaktuar një prishje të dhëmbëve dhe pasojat pasaj janë edhe te fëmia apo edhe te familja apo në kohën vazhdim. Kështu prandaj thash roli prindit është shumë i rëndësishëm, po dhe roli komunitetit është i rëndësishëm në rastin e këtyre, po them kur bëhen reklama ose kur bëhen duhet që të kërkohet paktën një mendim nga specialistët, pra që të bëhet reklama po duke modifikuar disa gjëra për të mos dhënë një efekt kundër në diçka. E kuptoj. Tjetër. Për të kaluar tani tek një temë tjetër që është le të themi estetika e dhëmbëve.
të rinjt sot, me aq sa ju keni mundur që të përballeni edhe gjatë punës tuaj të përditshme, janë më shumë të interesuar që të kenë dhëmb të bukur duke përdorur teknikat e fundit tashmë, se ka shumë teknika për zbardhimin, për mirëmbajtjen e tyre, apo janë të interesuar së pari për shëndetin vërtet të problemeve të dhëmbëve? Tani trendi i estetikës ka filluar të ndihet edhe këtu tek ne. Pra kemi një brez i cili tashmë brezi i cili i kushton vërtet realisht vëmendje estetikës. Kur vjen për shembull bëhet fjalë për grup moshat mbi 15-16 vjeç, të gjithë këta që janë vinë dhe kërkojnë gjithmonë më tepër estetik, por jo në pak rastin e konstatojmë që i lëm pas dore. Sigurisht, jo në pak rastin e konstatojmë që ka probleme goxha të mëdha, të cilat duhet zgjidhen këto paraprakisht se të fokusohemi te estetika. Tani procedurat e zbardhimit janë të ndryshme, të ndryshme që ne përdorim. Përveç kësaj, procedurave të zbardhimit që ne i aplikojmë në klinik, i rekomandojmë më pas pacientit edhe një terapi mbajtëse me pasta, të cilat janë kastile që po them bëjnë që ky zbardhim të jetë pak më jetë gjatë, sepse duhet kuptojmë që zbardhimi nuk është definitiv. Pra zbardhimi nuk është se ose realisht pacientët duhet kuptojnë, komuniteti duhet kuptojë që nuk është se zbardhet dhëmbi. Përbërësit kimik të materialit zbardhus heqin ato komponentë që i kanë krijuar këtë, i kanë dhënë këtë nuancë strukturës dhëmbore dhe e kthejnë dhëmbin në ngjyrën e tij natyrale. Pra nuk është se dhëmbi bëhet më i bardhë se ç'ke, sepse janë pak raste pacientë për shkakun pretendojnë shumë dhe mbas procedurës zbardhuese po influencohen nga figurat e njohura, doktor, që po patjetër kanë zbardhur më shumë se ç'duhet. Ato kanë bërë zbardhje, po përveç zbardhjes kanë bërë edhe ndërhyrje restorative, që më vjen mirë që e përmendën, se në një kohë më vjen edhe keq pasi e shoh këtë edhe tek një pjesë e personazheve mediatike në vendin tonë, duke ndërhyrë në strukturën e tyre dhëmbore, heqin një pjesë të strukturës së dhëmbore ose edhe pa hequr vendosin po them punime estetike, faceta e quajmë ne në strukturën dhëmbore, sugjerohet. Po e më mund ta përdorosh atë, për problemi është pse duhet konsumosh strukturën të dëmore për të vendosur kur nuk është se ke ndonjë anomali të madhe dentare. Sepse un kam parë individ të cilët ajo buzëqeshje që ka pasur, ka qenë sigurisht që e pranueshme dhe goxha origjinale. Tani ktheheni të gjithë në diçka simetrike me diçka falso. Un jam kundra ndërhyrjes dhe prekjes së strukturës dëmore kur është e panevojshme. Pra jam kundra, po them, jam konservativ në këtë. Pra duhet mundohet ruhet në maksimum, po them, struktura dhëmbore kur është intakte e padëmtuar. Unë e kuptoj kur ka një devijim të dhëmbëve, atëherë kërkohet korrigjimi i kësaj anomalie. Aty është e kuptueshme. Por kur i kam pas në mënyrë të pranueshme dhe ndërhyjet, korrigjohen me frezë për të vendosur punime të tilla, besoj se është e pamjaftueshme, dhe ky është trend jo vetëm tek ne, por edhe në shumë vende të tjera që pastaj kjo shoqërohet me ndërhyrje plastike shumë e rrallë që në disa raste mendoj që janë thjesht komerciale dhe panevojshme, dhe nëse ato të ardhurat i përdornin për parandalim ose t'ia jepnin, po them, një organizatë t'i përdorte për parandalim, do ishte shumë mirë për ata që kanë nevojë sesa dhe vlerësojmë shumë këto mesazh të doktorit. Për ta mbyllur, çfarë duhet të bëjmë më shumë për të pasur kontrole periodike të dhëmbëve dhe për të mos rrezikuar më pas në le të themi dëmtime të rënda të shëndetit oral? Po do thosha, e para njëherë është përgjegjësia e prindrit, i cili duhet që vazhdimisht ta kontrolloj fëmijën tek mjeku stomatolog, një kontroll çdo 6 muaj ose një vit, në varësi të rrezikshmërisë që ka fëmia, që e përcakton stomatologu. Nuk ka asnjë, po them, kosto, se kostot janë të papërfillshme krahasuar me pasojën nëse ne nuk e çojmë fëmijën te stomatologu, për shkak se do të çohet atëherë kur ka dhimbje, kur dhëmbi është dëmtuar, ose edhe vet fëmia do edukohet me një frymë të tillë që do të shkojë te stomatologu. E dyta është ajo çfarë mund të bëj komuniteti, përfshirë edhe komuniteti medias, përfshirë edhe komuniteti e institucioneve. Pra media mund të bëj këtë, që mund të organizojë ose të krijoj spote
të cilat pa bërë publicitet, pa bërë publicitet të kompanive zakonisht, përçojnë mesazhe pikërisht për rëndësinë e shëndetit të gojës. Dhe por institucionet ndërkohë mund të vënë fonde në dispozicion për projekte të cilat lidhen me parandalimin. Pra, duke nxitur në këtë mënyrë që më shumë bëhet për parandalimin në shkolla, por edhe po them në kategori të tilla siç janë mosha e tretë. Që dhe këto që pavarësisht që ne si përmendëm, ka të dhëna që tregojnë që numri i protezmbajtësve është shumë i lartë, pra tregon që janë pa dhëmb. Dhe ndërkohë, por ka dhe nga ata që janë pa dhëmb, por nuk kanë dhe mundësi për të ofruar proteza. Pra, dhe ka dhe kategori të tjera pasaj që mos talemi se e detajojmë shumë për çështjen. Pra, shumë e rëndësishme dhe kjo fillon që tek fëmijët. Tek fëmijët. Doktor, ne të falenderojmë shumë që ishe sot në studio dhe për të gjitha shpjegimet, për të gjitha mesazhet që na dhe gjatë kësaj interviste dhe ju urojmë punë të mbar edhe me studentët, sepse keni një brez të gjerë, le të themi, për të edukuar edhe pra ta, për të qenë profesionist. Ja, ata këtë vëmë theksin gjithmonë te parandalimi, sepse un jam ai që edhe i zhvilloi një pjesë të mirë të leksionave për parandalimin. Është shumë e rëndësishme që një pjesë të praktikës tyre nesër ta fokusojnë tek parandalimi. Faleminderit për ftesën. Gjithmirat edhe një ditë të mbar. Ne do të shkëputemi këtu me intervistën me doktor somatolog Dorian Hysi, pedagog njëkohësisht, dhe do të rikthehemi sërish në studio për të vazhduar me Travel Club deri në orën 12. Travel Club on air.